Back in Boy. Rikthehemi, yes. Dhe është momenti të shkojmë tek e ftuara e parë e ditës së sotme, e cila është në fakt një nga ato historitë jo të çuditshme, por jo fort të zakonshme, sepse shqiptarët zakonisht kur zgjedhin të lëvizin nga vendi i tyre, zgjedhin që të emigrojnë jashtë Republikës së Shqipërisë, jashtë rrojeve shqiptare, shkojnë diku më në një vend më perëndimor, por jo, kemi edhe këto migrimet brenda Shqipërive tona. Brenda rajonit. Ajo quhet Migena Arllati dhe është e lindur në Elbasan, por ka 25 vite që jeton në Gjakov. Dashuria ta bën mendjen u jem ta bën. Në vend të ngrohtë të futbol vitin, si ishte ajo e Tetolgës. Zonja është nga Elbasani dhe ka shkuar në Gjakov për 25 vite që jeton aty, ku ka zhvilluar një karrierë të saj për 10 vjetësh në gazetari e tashmë është lektore në Universitetin Publik të Gjakovës. Mirëmëngjes Migena. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje dhe gëzuar. Gëzuar dhe vitin parë. E para gëzuar dhe e dyta nuk të pas ka ndryruar dialekti as për 25 vite. Ah. Po mirë, unë mundohem të ruaj ato karakteristikat cilat mendoj që kanë bëjnë me origjinën e njeriut, me rrënjën time. Prandaj, sa do që këtu ka marrë nga vendasit, ka marrë nga vendi shumë gjëra, prapse prap, diçka shumë të rëndësishme, sikur se është gjuha, mundohem të ruaj në dialektin e nënës, në dialektin e gjuhës e nënës. Po pse, Migena, kur flet në përditshmërinë tënde, rrugëve të Gjakovës, a detyrohesh të flasësh në dialekt si ta, apo vazhdo në fletë të lirëshëm si ti ishe në gjuhën tënde, le themi? Do me thënë, unë gjakovare nuk bëhem dot kur. Ashtë nga kur. Dhe asë nga gjeneza, pasi do me thënë kjo do t'ishte diçka absurd nëse do t'a pretendoja. Me gjitha të, kur jam për shumbull më e shpenguar me shoqe, me miq, sikur se dhe në Elbasan, sikur se dhe juve në Tiranë, edhe ku do që t'ini, lasim në mënyrë pak sa më të shpenguar. Me gjitha të, artikulimi i pastër dhe i qartë i gjuhës Shqipe, mendoj që është detyre çdo shqiptari, jo vetëm se unë jam profesoreshe gjuhës, por artikulimi pasër dhe i qartë i gjuhës është detyrë, është kompetencë gjuha është kompetencë e folësve, jo vetëm e gjuhëtarve. Prandaj mendoj që kujdesi ndaj saj është detyrim për ne. Migena, a je e vetmja pedagoge që flet kështu në universitet? Ja. Ka dhe të tjerë që flasin gjuhë standarde? Absolutisht jo. Ka shumë kolegë, ka shumë profesor të cilët përdorin standardin. Fund të fundit kjo është një obligim profesional për ta. Po. Me që ta të dalohet, do më thënë... Ndjehet standardja... Ajo, brënda me është nëse mund të atë mështu. Do më thënë, dalohet një njëri që fletë standardin, po që vetë është gegnisht folës. Këtë do thoja, sepse më ka qëlluar disa herë të vinë në Kosovë dhe kur flasim në gjuhë standarde, gjuhë letrare që i themin e, thonë, po pse fletë kështu si kur jep lajmet? Ju bën për shtypje, sepse nuk është aqë shpenguar sa që është përditshmëria. Migena Natali, na bullizojnë kur vjen aty. Duhet Migena, ti ke ka njerëz të tjerë, domethënë shqiptar nga Shqipëria që jetojnë. Kanë zgjedhur të jetojnë aty. Në Gjakov dhe ke mundësinë të takosh. Sigurisht pas luftës së fundit në Kosovë, shumë njerëz lëvizën, fillimisht si punëtor të ish unmikut apo të KFOR-it, si përkthyes, asistent, por po ashtu edhe martesat mes shqiptarëve të Shqipërisë të Kosovës pas luftës së 99-s janë shumë fishuar, kështu që unë dëgjoj për dhjetra dhe dhjetra raste të njerëzve të cilët jetojnë ose punojnë këtej, pra jetojnë për shkak të martesës që kanë lidhur, për shkak të jetës familjare ose për shkak të punëve, biznesit ose ndonjë gjëje tjetër. Po, kështu që tani është një gjë shumë e zakonshme që të takosh shqiptar të Shqipërisë, aq më tepër në Gjakov, sepse Gjakovën ne nga Shqipëria e duam pak më shumë. Të shash, Migena, kemi një lidhje. Ndjenë ti këtë, po mua specifikisht më duket sikur edhe vetë Elbasani se çka një farë lidhje me Gjakovën. Tipit Eriona Kakeli dhe familja e saj është një nga ato shembujt e lidhjes midis Elbasanit dhe Gjakovës. Është vërtet kjo apo ja futa kotun me që po them? Të them të drejtën, gjakovarët mendojnë që kanë lidhje të shumta me Shkodrën. Okay. Ky paralelizmi Gjakov-Shkodër gjithmonë trumbetohet nga ta dhe sigurisht se të kesh ngjashmëri me Shkodrën, qendër e civilizimit në shekuj, është një gjë shumë e mirë. Patyshim. Por
Në vetvete, gjakovarët nuk e dinë që kanë aq shumë gjashmëri me Elbasanin. Kush e di këtë më mirë se dikush që qëndron me një këmbë në Elbasan dhe me një këmbë në Gjakovë, si rasti im apo si rasti shumë prej nesh që lëvizim andaj këtej. Sepse ne shpeshherë kur flasim për vetveten jemi subjektiv, ndërsa unë në këtë rast jam objektive pasi unë dua dhe Elbasanin dhe Gjakovën njësoj. Pasi e ti atje kam gjysmën e vetes time dhe këtu kam gjysmën e re të vetes time. Për shembull, Elbasan Gjakov kanë shumë të përbashkëta për sa i përket bektashizmit. Okay. Sepse edhe kjo tegja e bektashia dhe në Gjakov është një qendër e vërtet, sikurse edhe ne në Elbasan e kemi. Mandej, tradita muzikore e Isuf Myzyrit, e Bodinit e të tjerëve të Shqipërisë mesve me thekse veçantë e Elbasanit, në Gjakov është një interpretimi i shkëlqyer. Njihet, do më thënë, jo vetëm njihet, por edhe interpretohet. Normalja Elbasanit shumë shpejt pas disa kohësh do të cilte normalin e Gjakovës, dhe kjo nuk ishte e rastësishme. Traditat në veshje, për shumë në kostumografi, ose në kulinari, në kuzhinë, shpesheru në gjegjera ishte përbashta, sa që ndë njërë quditem, për shumë tek veshja e grave, ose tek këto veshjet e dasmave. Ndoshta në Elbasan janë zbehur në këto vitet e fundit, pasi tek ne gjithçka ka ndryshuar me të shpejt, me të katra, ndërsa në Gjakovë ende i gjejdhe i themo, po kështu i kemi pasur në dikur. Po. Ndoshta ata edhe duke qenë se kanë këtë luftën për identitet shumë më të freskët, janë kanë qenë të detyruar që ti ruajnë më shumë se pjesë sa ne, identitetit të tyre, padyshim. Mikena, kush të shojë në Gjakovë? Spadë që vajte në Gjakovë. Dhe shpate pasaj që qëndrove aty, dashuria apo? Kësaj pyetje do t'i përgjigjem fillimisht me diçka tjetër. Përpara luftës së dytë botërore, tezja e mamas sime njihet me një djalë nga Gjakova në Kavaj, teksa që të dy ajo dhe ai ishin në një shkollë në kohën e Ahmet Zogut. Martohen dhe që të dy shkojnë në Përmet, pasi gjyshja ime, gjyshrit e mi nga ana e nënës janë nga Përmeti. Mandej, a ideali nga Gjakova, që më vonë do t'ishte vjerë im, kur dëgjon që kufit me Jugoslavin do të mbyllen, e merë nusen dy fëmijët dhe vi në Gjakov. Diliko Sina, që është tezja e mamasime, ka vdekur shumë herët, ka lënë 4 fëmijë, dhe vjerë i martohet sërish, merë një nuse tjetër dhe bënde 4 fëmijë të tjerë. Kur tek ne në Shqipëri erdhi demokracia, ata të parët donin të na vinin të na takonin, sepse kishin shumë mallë. Dhe njëri prej tyre i madhi që ishte më i plakur dhe më i sëmur, kërkon urgjentisht të vijë, të shohë Shqipërinë më, sepse me aq shumë idealizëm i ditë flaka për Shqipërinë tonë që ishte aq e varfër, aq e rënuar në ato kohra, dhe merr vëllain e tij të vogël për ta shoqëruar, me që ai ishte i sëmur. Dhe ai vllai i vogël është bashkëshorti i tij. Ah. Erdhi dhe Jaku qënka. Erdhi darda me bish. Dhe kur erdhën tek ne, ju a them si miq të mirë, nëse më lejonit ju konsideroj kështu. Absolutisht. Unë nuk e dija që njërin e kam djalin e tezës dhe tjetri nuk e kam asgjë. Një vajzë ende pa i mbushur 19 vjeç, shkova dhe i përqafova të dy, sepse ne në Elbasan i përqafojmë kushërit. Dhe ky i dyti ma tërhoqi krahun, më rëmbeut, më përqafoj me forcë. Dhe aty të goditi ty. Ne u njohëm brënda atyre 3 javëve që ata qëndruan me pushime në Shqipëri, lëvizën shumë në të gjithë dajët dhe tezet kudo ku i kemi të shpërndar nga Shqipëria e mesme e poshtë në jug. U njohëm, u dashuruam, u fejuam shpejt e shpejt dhe pastaj un kam ardhur në Gjakov pas 2 vjetë gjysëm, do më thënë në vitin 96, në janar 96. Në datën 11 janar, unë bush 25 vjetë që kam këto. Hajde, edhe 100 pra. Edhe 100 të tjera. Sot... Ajo çfarë doja të dija unë në fakt se gjithmonë e marim Kosovën si shëmbull të mikpritjes, si shëmbull, ndoshta dhe vetë Gjakovën për të gjithë ata që kanë qënë, është një ndër ato krye qëndrat e mikpritjes. Por doja të dija nga ty që ke 25 vite aty, çfarë e bën tjetër të kaq të veçantë këtë vend?
Unë dua të them që në vështrim të partë të kësaj që juve sa poshtruat që Gjakova gjithmonë ka frymuar Shqip. Mm-hmm. Për faktin se afërsia e saj gjeografike me Shqipërinë, dy pika kufitare me Shqipërinë, pra me shtetin mëm, kanë bërë që Gjakova asnjëherë të mos i shkëpus lidhjet shpirtërore me trungun mëm. Pra, pavarësisht se kufiri vendosur në 1913 e ndau Kosovën nga Shqipëria, prapse prap Gjakova ka frymuar, ka shpirtëzuar me anën tjetër. Po kështu edhe martesat, unë prandaj edhe i dash një parantez për gjyqësuaj, sepse nuk jam unë e para martes që bëhem në këtë mënyrë, por nga që afërsia gjeografike ka qenë e tillë dhe njohjet mes të rive dhe mblesëritë, edhe martesat kanë qenë të shumta. Prandaj edhe ndonjëherë unë kam dëgjuar raste tragjike, për shembull të motrës me vllajin, ku njëra palë ka jetuar në hasin e Shqipërisë, tjetra palë në hasin e Kosovës, kam vdekur dhe nuk janë parë më. Pa. Kjo e bën Gjakovën në një farë mënyre si një zemër të ndarë përgjysëm, ku njerëzit kanë pasur njëri tjetrin, pra njerëzit e Gjakut, njerëzit e familjes sa qafër dhe kanë qëndruar të ndarë. Jo vetëm kaq, por edhe historikisht, nëse do t'i drejtohemi, marsia e Gjakovës, rafshi Dukagjinit, gjithmonë kanë qenë paraprijës të betejave të atyre betejave kyçe që në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit e të tjera me radh, të cilat kanë bërë që pastaj lëvizje të kthehen në Masovike. Unë nuk jam historiane, por mendoj që disa gjëra si shqiptar duhet i dim dhe duhet i njohim. Prandaj Gjakova pikërisht për këtë arsye dhe serbët në luftra të ndryshme që kanë ndërmarrë gjithmonë e kanë tiketuar Gjakovën për ta dërmuar, për ta shkatruar atë, sepse e kanë ditur që një lëvizje, një protestë, një paknajsi nëse fillon nga Gjakova, ajo shumë shpejt do të shtrijë damarët në të gjithë Kosovën. E bilanci në fakt i dëmeve, qoftë humane, qoftë materiale, ka qenë gjithmonë i rëndë në Gjakovë dhe për, po nuk do i futim asaj pjesë tash se nuk është ora e historisë kjo. Dhe i shihja këto të dëshmuar në fakt në shumë monumente ku shkoje në Gjakovë, sidomos në Çabrat ku ka disa monumente të luftës. E kështu kalojmë shpejt e shpejt Migena sepse jemi në limite drejt gjërave që ty personalisht të pëlqejnë nga Gjakova. Këto vende të cilat e bëjnë të bukur Gjakovën sipas teje. Çfarë shef njeriu kur vjen në Gjakovë? Gjakova në fakt është një qytet mesatarisht relativisht i vogël, megjithatë ka gjëra shumë të veçanta. Së pari njerëzit, gjithmonë ta fillojmë nga pasuria humane. Njerëzit sapo të dëgjojnë në rrugë, në dyqan, në market, në kafe që ti flet me të folme në Shqipërisë, ata njohur pa njohur do të afrohen, do të t'japin njohësi dhe pse jo ndoshta ta paguajnë edhe kafen. Kjo tregon që ata janë ende ruajnë atë idealizmin e kohëve të harta të idealizmit. Mandej si pika që duhen shëtitur, duhem vizituar. Mendoj që është Çabrati nga e cilë, kodrina nga e cila dalohet i gjithë qyteti, dhe pse jo edhe shtrirja ndej për nga Tropoja apo për këtej nga Prizreni. Mm-hmm. Pylli i Shkugëzës. Shkugza është një zonë pyjore e cila është ndërtuar në vitet 60 nga vetë nxënësit dhe arsimtarët e Gjakovës, më thënë ata e kanë mbjell këtë zonë, e kanë pyllëzuar, dhe aty tani janë ndërtuar dhe disa restorante të cilat e kanë bërë domethën Shkugzën shumë të frekuentueshme. Mandej Gjakova ka disa monumente, të cilat sot konsiderohen monumente, disa ura, të cilat për shembull ura e Tërsive, ura e Tabakëve dhe plot ura të tjera të cilat këtyre kohëve të fundit janë restauruar dhe është vërtet këndshëm të shohësh për shembull një të ecësh, të shkelësh në një ur me gur të shekullit 18-17 dhe të imaginosh që aty dikur kanë kaluar para rendësit tam. Ura e Lumit Drin, për shembull, ura e Fshejt që në fakt është kufiri ndarës mes Gjakovës dhe Prizrenit, mban mbi supet e saj një legjend të tipit të Rozafës, mm-hmm, ku nuk humoros në muret e kalas, por në muret e në këmbët e urës. Dhe fshati aty pranë quhet fshaj nga ofsham, pra nga fsham, nga nusja që psherotin ose që ofsham. Ka shumë gjëra të bukura në Gjakovë. Megjithatë mua më vjen keq që në këto korat e trazirave të ndrimeve, në këto korat e kolerave shoqërore, sociale që ne kalojmë, jo vetëm pandemisë, kolerës pandemike, po dhe kolerës, nëse mund ta quaj shpeshherë degradimin që ne përjetojmë, mm-hmm, pra në këto korat të turbullta, shpeshherë vlerat e vërteta menjanohen
dhe ujrat turbulohen. Unë mendoj që Gjakova meriton më shumë, si në fushën e investimeve, ashtu edhe në, në mënyrën se si duhet të të shmohen intelektualet dhe figurat e saj, që gjithmonë i kanë dhënë kombit. Pra, jo vetëm Kosovës, për kombit. Po është, është një pikpyetje madhe midis asaj që njeriu duhet të zgjedhë të aktivizohet në politikë ose jo. I largohemi shpesh, sepse na duket sikur është një lojë e madhe mashtrimesh ose ku diun, ka domon këto edhe fundit ka marrë konotacione të vështira, po nëse do diçka do shkosh atje dhe ta marrësh padyshim. Gjakova unë më shumë i bindur që meriton shumë, edhe këtë gjë do e bëjnë gjakovarët vet, njerëzit që kontribuojnë çdo ditë nga pak ose nga më shumë në, në një vend aq vibrant siç është vet Gjakova. Migena ishte i kënaqësi që ishim bashkë. Ne do të përshëndesim, do të urojmë që të shihemi së bashku përsëri kur të vim prapë në Gjakov. Gjithë të mira dhe mirëpafshim. Faleminderit, faleminderit shumë. Ju përshëndes dhe ju përqafoj edhe unë. Gëzuar, gëzuar. Të mirat, gëzuar. Gjithë të mirat. Po, shpejt e shpejt se kena kena bolgjuna tjera me diskutu, kena dhe tjetër. Kemi punë, kemi punë. Po, ecim me pakës muzik, truj, tjashtme. Yes. Po, pasaj do rikthehemi me artistë kosovar. What, what, what?